Po, kur? Po, Rozetam, ko thonë që jashtë shumë e bukur. Bile, ma si i këtu më bën një nërë. Ti e din që mu më pëlqen Rozeta. Po, për mua nuk më pëlqen Gjinovefa, se... E një? Absolutisht. Por duke u nisë nga emri, s'kam besim. Mu ndodhë më kuptosh. Rozeta është shmendurisht e dashuruar pas meje. Thotë që unë jam një bukurosh joshës e i pa rezistushë. Au! Nuk e dija. Qfar? Që Rozeta qënë ka qorre. Në të vërtit, është një vajzë ndjeshme, sentimentale, poetike. Thot, që unë jam një kavalier antik. Po sepse ajo nuk e di që ti e një maskara modern. Në të vërtit, është një vajzë e ditur, intelektuale, u dhëton shumë. Qënë ka punojse hekurule. Është punojse, jo. U dhëton sepse do të shohë gjithë shka. Mjaft bërë lojra dhe më bëjë një ndërë. Shoqëroj Gjinovefen. Komar preferit të vdes e ta shoqëroja te. Ja shoqëria. E di si një mik i vërtet hidhet në zjarë për tjetrin? Ti do kishe guxim të hidhesh në zjarë për të më shpëtuar? Po ti provoj hidhe në zjarë dhe do shohësh që unë vrapon të më shpëtosh? Pa sigurisht vrapon nga ana tjetër. Nga ana tjetër? Ti duhet vetëm të flasësh, të habisësh. Dërsa unë me Rozetën. Bën i limonatën. Bile, do të ndimoj. Ashtu? Nuk duhet të bësh asë gjë tjetër. Vetëm t'i përsëritësh Gjinovefës të gjitha ato që unë do t'i them Rozetës. Kuptove? Vetëm të përsëritësh këtë. Budala. Budala. Si guxon? Po ti përsërita pra? Pusho, pusho, po vin. Dhe unë po ikja atëherë. Jo, jo. Çfarë? Qëndro këtu dhe përsëriti Gjinovefës të gjitha ato që unë do t'i them Rozetës. Kuptove? Tu nxatjeta e dashur. Sa bën më idiot? Po ti përsërita pra? Ja, është një shok. E, përse Gjinovefa është ndalur atje? Është shumë e turpshme. Eja Gjinovefa, bashkohu me ne. Në fund të fundit, s'ka ka le këtë që... Shem tu ma, apo ja? Ja, mërë! Ja, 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 ja. Ja, eja, ti du të rish me këtë. Dëshme të thonë drejten, ja. Në fakt, unë nuk duhet të isha këtu. Po është të thëmë dhe unë? Për pak sa nuk më shtypi një makinë. E niste një iri, por nuk frenojnë kohë. Po, dhe pas ta thonë se të rritë janë të paku i deshëm. Fillojmë? Dhe unë për ikja të herë. Jo, jo, që ndërë këtu dhe bandë si kur të kam thonë. Nuk e di nëse mund të gudzoj, por zemra më thotë se ti që tani më do të shmonë durisht. Oh! Vdes për ty. Jepi, përsit. Fole dashur, më thuaj diçka. Do të më duash gjithmonë? Për gjithë jetën. Do të më tradhtosh? Për gjithë jetën. Do të martohesh me mua? Sa më shpejt. Do të më braktisësh? Sa më shpejt. Imagjinoj dashur, një shtëpi të bukur, një jetë të lumtur. Atë ndërroj. Nëse ti nuk do doje të më shihje më, unë do të vdisja. Atë ndërroj. Tani nëse s'të vjen keq i dashur, ne duhet të ikim. Nuk do të më harrosh apo jo? As edhe një minutë, të betohem. Do mendosh për mua? As edhe një minutë, të betohem. Pasuria ime, pasari im, a du më duhesh gjithmonë? Për gjithë jetën, dhe të jap një puthje? Stop! Përsit janë baroj, nuk përsit me... Hajde lumë të ri, hajde ikim. Të jep edhe një pusi. Dakor, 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 që e kuptoj, e kuptoj. Atëherë, unë po numëroj deri në tre. Dhe... U themi. Një, dy, tre. Pusje! Gjinovefa! Ke puthur Drakulen! Dhe pas këtyre qasteve shumë të bukura, do vi në skenë të këndoj Josefina Guri me këngën Zemrën e Lampeng. Arrive a thrive.
si çdo qytetar, i ri apo i re, emigrua nga shtetit për një jetë më të mirë. Por kishte edhe nga ato vajza që u gënjyen nga tutorët e tyre, që nuk përfunduan në punë, por në rrugë dhe në shtëpitë publike. Këtë do vita sjellin shumë mirë Aurora Lazari dhe Nikolin Fërketa. Kilometar zero. Mar shkeqen. Unë baj për dit 90 kilometra me bakti. Qo e merë e birin shpi. Po, vizën bon, a ki me vedi? Pa njëja viz, ja hap rrugën bon, s'ko da që shkan. Po, mi maj bona. Po, për me hangër, si ke me ja bo? Hajte burë, se s'ko me të kush po hangër në Itali. Ja, di. Bilem ka fanë se në kseri, se aq ke me e hangër, s'o ka me dollë për hunsh. Mirë bali thosh se tani jetën me bërë këthot. O, që po ta njëm ke barkon. Ah, memi, memi. Te shëllë e pytet funit bëndu me të barkë. A je me të majten apo me të djaftën? Se një Itali ka fitu e djaftë për Luskunit. Jo, besa, mu se në kserim ka thonë shtrëngoju qemëres. E paske do mëmën, e? Më njoj që të ka mush mëmën.
Mos gëzoft emën as mi emën. Ciao ciao. Femna, kjo krijes që kryoj përëndia sa bujare nga arsyja, sa e pa kufishme nga zotësit, nga trupi dhe levizit, sa hishme, sa quditshme, si ëngjël nga kuptimi, si vetë përëndia, kurora e gjërave të gjalla, bërim i pashtershëm, ngushëllimi, dashurie edhe mëshurie. Parrizi është në këmbë të saj, të meni, i shoqërisë njerëzore. Dora që përkun djepin, është ajo që rrotullon boshtin e fatit të njerëzimit, sepse ajo, dhe vetëm ajo, e drejton jetën nga horizontet e ndritura ose të errta. Përmirisht kjo është ligji natyrës. Zogu i vogël mori fuqi, puplet i dolin, krati levizën, i padurushëm e mrrit me fluturum mbështetet anës qarkës. Dhe me gjithë klithmat e nëna se mjarume, fluturoj, fluturoj dhe iku. Ja që për në gjithë në vëndin e shqiponjave me këto kryesa. Qka pëndodh me vajzat tona, difton durësi, difton vlona, shesin treja do persona. I caktohet qmimin vlerë se këto shiten të shë dy herë. Një e shiten e Shqipni, ma në shiten Itali. Çmimet nuk janë simbolike, se me shku në shpi publike me të pas bajnë me italian, refugjat dhe afrikan trupi i tyne e provën. Kudo që shkon nga Italia, kudo në emnin Albania, një aty ku seksi ashtë me pare, një aty janë femnat shqiptare, një aty pra kanë shku janë zhyt, e për seks të zonë dhe në dyt. E kuku që fat vedit i kanë qit, me vegla jashtë rinë për dit, janë në drop rinë të i shetit. E pra, është detyr e jona, mos shkojnë vajzat si Valbona, doret mos qërshasin fmija, mos kuritet kurë Shqipnia. O vajza, të keni kujdes, mos qëfu si keqin thes, largoni trunin prati derë që të banë baras me një derë. E, për bat e vlerë sa i shtas, ma mi zhduku prej dënjas. Mos gabo, me rand pa pritun, a sa i rrugë e mos janis. Jo, ti, si e për të shqitur, por ti e mera e Shqipëris. Dhe tani, për knatësin tuaj, do vit këndoj për ju, Lauria Nej dhe i me kongën vetëm 5 minuta.